Mbrëmë në Palatin e Kulturës u shfaq filmi Bota në regji të Iris Elezit. Ky film, i cili përmbyll edicionin e 4 të festivalit të filmit TIFF ODA 2015. Protagonisti kryesor i filmit Artur Gorishti foli për mesazhin e filmit. Për njerëz të humbur, njerëz që janë të dëmtuar nga diktatura në Shqipëri, ka reminiscence edhe nga jeta jonë, po edhe s'kan fund fundit, sepse Beni këtu është vrasës, si thua, është një lojtar me femra, do të marrë pjesë në përzgjedhje për Oscar, dhe nga Shqipëria është vendosur ky si film për të marrë pjesë për Oscar në... Mendoj që ka diçka të veçantë, ndoshta. Fotografia, rëndësia e saj dhe interesimi i të rinjve për këtë drejtim ishin teme ligjëratës së Afrim Spahiut. Nuk është hera e parë që jam në këtë ambient edhe në këtë rreth edukativ të Universitetit Shtetëror të Tetovës dhe në ndikimin e asaj formë të kënaqësisë që unë e përjetoj në një fushë të artit si quhet fotografia, e bëj me shumë kënaqësi dhe vullnet dhe dëshirë për të ndritur dhe shpërndar njohuri dhe dieni të asaj forme dhe hapësire që unë e posedoj bashkë me të rritë për gjeneratat e reja që mund të bëjnë punë më të mira sa që ne kemi krijuar deri tash. Fotografia duhet trashëguar apo thjesht është një talent që shfaqet me një të shkrepur të fotoaparatit, apo duhet kapur kuadro e mirë, një dilemë që shfaqet gjatë punës. Një pasion, profesion, them që gjithmonë, domethënë, engasmon imagjinatën time dhe më bën të shprehi atë në fotografi ose në vizual, kinematografi, film. Bordi drejtues i festivalit shfaqi kënaqësinë lidhur me organizimin dhe interesimin. Realisht ka pas publik, kemi pas të interesum rreth filmave, rreth gjithë evenimenteve që i kemi organizuar si festival, sa ka qenë efektiv. Besoj se efekti do shihet më vonë, realisht për momentin ne si organizator nuk mund ta shohim. Tashmë, ky festival është bërë traditë në qytetin e Tetovës. Organizatorët thonë se qysh tash kanë filluar përgatitjet për TIFF ODA 2016, duke mos zbuluar asnjë detaj, por thonë se do të ketë surpriza tjera.